Dorian Koçi është historian dhe analist në fushat e albanologjisë, marrëdhënieve ndërkombëtare, sociologjisë dhe letërsisë. Është diplomuar për gjuhë dhe letërsi angleze në Universitetin Shtetëror të Kairos në Egjipt dhe më pas në vitin 2012 ka kryer masterin për marrëdhënie ndërkombëtare dhe diplomaci në Institutin e Studimeve Evropiane të Tiranës. Prej vitit 2013 është doktorant për historinë në Qendrën e Studimeve Albanologjike, lektor për historinë e qytetërimeve dhe lëndë të tjera në universitete dhe qendra studimore. Është antar i bordit ndërkombëtar të revistës Diskutime, antar i shoqatës ndërkombëtare Bajroni e tjerë. Dorian Koçi merr pjesë aktive në jetën social-kulturore të Shqipërisë, duke kontribuar në fushat për të cilat është specializuar: histori, albanologji, diplomaci, marrëdhënie ndërkulturore, letërsi. Ai është iniciator dhe pjesëmarrës i disa konferencave dhe simpoziumeve kombëtare dhe ndërkombëtare. Dorian Koçi është autor i një numri të madh studime shkencore mbi historinë, identitetin fetar dhe atë kombëtar, mbi personalitetet e historisë dhe të letërsisë sonë, të publikuara në Shqipëri dhe jashtë, por edhe i veprave të ndryshme, midis të cilave përmendim: Gjenealogjia e Ali Pashti Pelenës, Çamëria, Vështrim historik dhe etnokulturor, bashkautor. Si dhe i një sër përkthimesh nga anglishtja në shqip dhe anasjelltas të veprave me karakter historik dhe letrar. Prej vitit 2012, shkrimet e tij i publikon në blogun personal doriankoçi.blogspot.com. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, her pas here në studion ton vjen nga një historian i shquar. Herë janë më të rinj, herë janë më të moshuar, por gjithnjë janë njerëz që nga dora e tyre, nga mendja e tyre kanë dalë shumë vepra. Dhe sot kemi një historian, le të themi relativisht të rinë në mosh, po shumë të vjetër në thonjza në punën që ka bërë. Mirëmbrëma zoti Dorian, mirë se erdhët. Kënaqësi që ju gjej. Po ku e keni pasur gjithë të kohë që keni bërë gjithë ato gjëra, se unë dhe lexoj në blogun tuaj shumë herë artikujt që shkruani. Është një pjesë aktivitetit tim dhe një pjesë e pasionit tim të hershëm, kërkimi shkencor në fushat e historisë dhe të studimeve albanologjike. Kështu që sigurisht nëpërmjet le të themi marrjes me punën e përditshme janë një pjesë e atyre artikujve që ju e keni parë në blog, apo dhe një pjesë e këtyre librave. Madje në kurrikulën tuaj ne do donim, duhet kishim përmendur dhe librin tuaj të fundit, piktakime historike, kulturore, identitare, po do flasim pak më vonë, se do ta fillojmë bisedën tonë, le ta shtym pak në kohë. Ta fillojmë me Ali Pashan e Janinës, që të cilit ju i keni kushtuar mjaft punime, me thënë të drejtën. Është një periudhë kohe pothuajse rreth 200 vjet më parë, paka shumë, por është një periudhë shumë interesante kohore, sepse në atë kohë fillon dhe rizgjohet i gjithë Ballkani. Kemi revolucionin që quhet revolucioni grek, kemi një revolt në Serbi, kemi edhe një revolt në Shqipëri që është pra revolta dhe rebelimi i Ali Pashtit Pelenës. Pikërisht kjo ka qenë nxitja për ta parë dhe për ta shikuar në një kontekst më të madh ballkanik. Pra, çfarë është dhe çfarë përfaqëson figura e Ali Pashtit Pelenës dhe revolta e tij, në që kënd vështrim janë shqiptarët në lidhje me popujt e tjerë fqinj. Në këtë kontekst historik, por edhe social dhe kulturor, sepse zakonisht neve na kam parë si më të prapambetur, si më pak të zhvilluar, se kombet e tjerë kanë nesur më përpara, dhe duke studiuar figurën e Ali Pashtit Pelenës dhe pashëllokun e Janinës, ku pre nga dolën, le të themi, dy nacionalizme, nacionalizmi grek dhe nacionalizmi shqiptar, që të dy arritën me kohë të ndryshme të formojnë shtetet e tyre kombëtar. Dhe parë në këtë aspekt, kush kanë qenë faktorët që neve na kanë penguar për të mos pasur një sukses të menjëhershëm, apo cilët kanë qenë dhe ata faktorë që i ka patur njëra popullsi dhe që nuk i kemi pasur ne. Që ishin subjektiv, le të themi, në kuptimin që i kishin të brendshmit tanët. Pikërisht. Do të thënë gjëja mos organizimi, le të themi, mos përqafimi një mesazhi më të qartë nacionalist për sa i përket lëvizjes së Ali Pashtit Pelenës, ishte një nga problemet e popullsisë. Por e lidhur ngushtë kjo edhe me pozitën geostrategjike të atij territori. Të pashallokut Janinës, sepse ishte ky njeri kontrollonte Adriatikun, Jonin dhe Egjeon. Pra ishte një kontroll shumë i frikshëm, le të themi, për perandorit e kohës, për perandorinë angleze që kërkonte të ishte në detin e saj, për Francën, për Rusinë dhe sidomos edhe për perandorinë osmane. Kështu që
përplasja dhe konflikti do të ishte i menjëhershëm. Është koha kur ishullin e Korfuzit dhe ishujt aty prani ka Franca në atë periudhë, apo kaluan dorë më dorë? Pikërisht, Franca i ka dhe këto janë aspektet më të rëndësishme të cilët dhe historian perëndimor thonë në ndryshimin e balancave në Ballkan. Pra, ardhja e francezëve në 1788 në Korfuz dhe austro-hungarezët dhe Habsburgët të lartë në krahinën e Vojvodinës janë dy qendrat nga penetrojnë idetë e reja të iluminizmit, idetë e reja të nacionalizmit, idetë e reja të arsimit, të edukimit në përgjithësi. Pashallëku Janins pati fatin që e kishte shumë afër këtë botën franceze, ne të themi flasim për botën e Napoleonit të asaj kohe, të një kulture shumë mirë të zhvilluar. Ishte ambasadori Pukvili, ambasadori Pukvili, ambasadori tjetër britanik Ulia Martin Nik dhe kështu me radhë, të cilët janë të parët që rindezin interesin për botën shqiptare. Dhe Shqipëria pas 300 vjetë e shurdhërie që nuk dëgjoj që nga epoka e Skënderbeut, rifiton sërish dhe është në operat, në teatr, në skenë, në vargje, në vepra letrare, pra për herë të parë shqiptare. Sigurisht këto këndvështrime janë të ndryshme, nuk janë këndvështrime gjithmonë që mund të kritikojnë, mund të pëlqen, por fakti që ka rreth 25 opera me Ali Pashën e Janinës dhe me popullsin që ai përfaqëson dhe shqiptare, besoj se ishte diçka që bëri të mundur që të kishte një, le të themi, një njofje të Shqipërisë dhe të shqiptarëve në atë periudhë. Dhe udhëtarët që aty kaluan si Eduard Liri apo Liku që ishte ambasador po dhe që shkroi, këta ishin dhe në kuadër, në kontekstin e gjithë kësaj, e këti ishte, interesi që po... Ishte, le të themi, ajo që mund të quhet lindiomania, nëse mund të quhen këtu. Kemi, është po, një piktori kos. Një piktor është William Turner, po, që ka valja e suljotve. Valja e suljotve, pra kjo është në momentin ku Byroni me Hobhausin të dy kanë kaluar në Greqi dhe kanë qenë në Lutraqi, kanë qenë të shoqëruar nga suljotët, ishin rreth 50 veta dhe ata qëndruan dhe bën një zjarë dhe është pikërisht përshkrimi që është nga i kësaj valje që është nga Byroni e ka bërë piktorin i cili nuk e ka parë. Nuk ka qenë tjetër, po vetëm nga përshkrimi ka arritur të ka krijuar këtë tablo romantike shumë të fuqishme, në cilin duken që shqiptarët suljot janë si shqiponja, do të thënë, të përcyer me trupat e hajshëm të bukur, me fustanellat e tyre dhe me gjithë të kolorit. Do të thënë, vetëm mendosh që kjo në vitin 1830 shumë ishte ndër ilustrimet e poemës së Childe Haroldit, e cila kur u botua në fillim ishte 30.000 kopje dhe çdo vit përsëriti dhe ishte një, nëse mund ta quajmë, bestseller i kohës, domethënë, dhe ishte pjesë, pra, në botën anglosaksone, shikoje kjo pikturë, lexoheshin vargjet e Byronit dhe pak a shumë imagjinoje dhe bëheshin të njohur shqiptarët. Se Shqipëria ishte ende. Shqipëria ende nuk kishte një kon, le të themi, një konotacion, një kom, një... Siç ishte më vonë, 1800, po, që ishte nacioni kombeve. Për Ali Pashën, ju keni hyrë në një fush që do guxim, sepse për Ali Pashën është shkruar shumë, por ju keni gjetur një, këtu kemi librin Genealogjia e Ali Pashë të Pelenës, dhe në bazë të zbulimeve që keni bërë, dhe kjo është shumë interesante, që le të flasim pak për genealogjinë. Po, ajo, preardhja e ti, ajo që neve më tepër jemi mësuar dhe kemi dëgjuar është që Ali Pashë të Pelenës i përket një familje të ardhur me dervish nga Anadoli, të cilët vendosen në një fshat të Pelenës dhe kështu një preardhje turke. Por, të pak në aty në dokument që unë citoj nga Mitropoliti Gjirokastrës dërguar Habsburgasve, 1778, thuhet shprehimisht që është biri një aristokracie toske shqiptare, të vjetër, një familje të vjetër shqiptare. Çka do të thotë që bjen poshtë pra të gjitha, dhe jo vetëm ky burim, por dhe burimet të tjera, dhe udhëtarë të tjerë që kanë shkruar gjithandej Aliu vetë kur prezentoj, do më të prezentoj se ishte shqiptar. Ka këtë loj mitologjie cila neve na ka mbedhë, për ka arë koha për ta saksuar. Jo sepse ndryshon do një gjë jashtëzakonshme, do më të sepse letë themi genetikisht a i mund
njeriu ndryshon dhe po për të paktën për ta saktësuar dhe për të qenë që ishte një pjesë dhe për ndryshe nuk kishte se si e zhvillonte dhe gjitha ato lloj aktiviteti. Dhe të kuptonte kaq mirë të gjitha marrëdhëniet fisnore dhe ngatërresat që kishte Shqipëria. Duhet ta dim që Shqipëria në atë kohë ishte pjesë e klaneve të ndryshme e vendeve të ndryshme, lumi me lum që ndaje, krahinave të tjera, fshati me fshati, ishte shumë e vështirë për ta administruar gjithë atë territor. Vetëm një mentalitet shqiptar të... Pikërisht. Është ajo që thot Mithat Frashëri në një moment, kur i thot që Mehmet Ali Pasha i dërgon një letër Ali Pashës dhe i thot që unë këtu i thot kam arritur të vendos rregullin e Egjipt edhe Ali Pasha të pelene ja këthen thot o më të keqen ty or ti Mehmet Ali Pasha atje se ti ke i ketë gjithë fella ata dhe arin dhe i nështronë, po unë qëtu bëj këtyre shqiptarët mi që vrasë 99 dhe i 100 nuk më bindet. Në shumë paka shumë. Kjo është nga ato që Mithat Frashëri ka lanë. Dhe i kishte me fetë ndryshme. Lethej përkatësi që lidheshin, këte kemi shef, këte kemi kryetare, komandant. Do më thënë, kishte shtrezime sociale të ndryshme, ishte një shoqëri që ishte në feudalizmin e vonë, që akoma nuk e kishte rigjetur vetë vetën, dhe që ky njëri mundohe nga erësira e feudalizmit, në përmjet iluminizmit evropian, ta nxirrte në dritë, pra të arrinte të bënte një sistem gjyqësor më të mirë, se sa ai që ishte më barbar, të gjitha ato që bëri, sistemin fiskal, taksat, gjërat, doganat, rrugët, dhe kështu me radhë. Pra, ishte një emancipus. Madje unë do të citoja prapë Mithat Frashërin, i cili thot në një moment që po të mos kishte qenë vepra e këtij njeriu, nuk do të shikonim sot në Toskëri, thot, atë lloj në Shqipërinë e Jugut, atë lloj përkatësie dhe nënshtrimi që kanë njerëzit ndaj ligjit, thot, Mithati. Dhe këtë thot në vitin 1923, kur ishte Shqipëria akoma. Punës e Ali Pashës dhe veprimit të shoqëruar si çështje mentaliteti kohës dhe i tij, me mizori dhe me pa tjetër, këtu nuk diskutohet, sepse figurat të ndryshme të asaj kohë, ne duhet të hymë në thellë, në kohën, sepse nëse krahasojmë, ne shikojmë, në Francë ishte gjotina, këndej ishte vrasja. Napoloni që mbahet si madhe monumente, vrau miliona njërës. Me miliona njërës. E rëndësishme është qëllimi dhe atës e qëfar a i arinte. Pasaj, puna e mizorisë duhet kuptuar dhe në aspekt një letërsisë e romantizmit e Europian, egzotika, e bukura, femrat e haremit, vrasjet, hajdutria, ishin pjesë të cilit e kohës nëzisnin dhe imaginatën e shkrimtarve. Jo, për mirë, këto i ka vrarë në vërtejaj. Një pjesë po, një pjesë po, por një pjesë nga mënyra... Se përshën Hormovën dhe Sulin i ka shuar, i marën... Pa tjetër, por ka pasë dhe arsye geopolitike, përse i ka bërë... Sigurisht ishin kundërshtarët e ti, por që me mizori shumë të madhe. Dhe përse e bënte, pra nuk kishte se kjo ishte një psikopat manjak i vriste vetëm për qef, do më thënë, sepse këtu nga tërë, përshën, po të lezosh Aleksandr Dymani, cili nuk ka ardhur fare dhe nuk e njef, dhe njef vetëm nga shkrimet dhe njef vetëm nga Pukëvili, atëherë lexon romanin dhe ti arrin të kuptosh një njëri i cili është vetëm gjakësor nga momentit moment. Kjo nuk ndodh dhe ka në vetë vetët ti, do më tënë, kjo figur është një figur e cila në historinë shqiptare i përket asaj periudhet e feudalizmit vonë ku kishte ersir, kishte mardhënje shoqërore të ndryshme dhe mizoria ishte pjesë e vetës. Shumull Hophausi thot vërtet, kur shkon për Janin, gjen një njëri që ishte i varur dhe thot, po, edhe para 50 vjetës, ne këshu e kishim në Angli, thot, pra shikohet diferenca në cilin ata jetonin, si që jemi dhe sot. Pra këte thon, ultartë anglez, mund të esje në Janin, thoshte, dhe nuk kishe më frikë, do më thënë, nga Azia, kishte një rende dhe një sigurin. Jo, po ne i dim dhe e njojmë dhe historinë të Tudorve, apo të Elizabetës dhe vrasit që bëshin dhe i kundështarve të tërë ishin shumë mizore. Mesjeta në vetë vete ka qenë shumë mizore. Mesjeta në vetë vete ka qenë shumë, kur fillojnë ato lirit civile të njëriut, fillojnë shumë vonë, pas revolucionin francez, bota për më dhe i erdi me gjak dhe mandej ndryshon dhe në ato momente kjo njëri nuk ronte më dhe nuk arritë. Por ronte ajo që quajmë vepra e ti, sepse për herë të parë kjo arriti të bashkon të krahinat të mëdhaja që nuk ishim që në një administrat. I bëri bashkë shqiptarët e Oshrit, shëmë, me shqiptarët e Janinës. I bëri bashkë shqiptarët e Vlorës,
shumë me shqiptarët e Konicës. Po, gjë që ishte që në kotë Skënderbeut, po, i bërin bashkë shqiptarët e Elbasanit me shqiptarët e Artës. Pra, kishte një rjet tregtar, kishte këmbime, ishte një nga ato aspektet e detyrueshme për të që më vonë bëri të mundur formimi një gjizje kombëtare të shqiptarëve. Ju keni tek gjenealogjia i referoni shpesh një poeme që është me autor anonim, e cila ka pikërisht ka një pjesë të sajën ku gjenealogjia prej Ardhjali Pashës del kështu si e thatë edhe ju nga nga familje të me emër, le të themi. Me emër. Ajo është një poeme pa njohur, e cila për fat mirë unë dëshiroj që ta ndaj këtë me të gjithë studiuesit, ata të paktën që njohin gjuhën greke. Universiteti i Kretës prej vitit 1922 dhe deri më vonë, do të thënë të gjitha librat që janë botuar në gjuhën greke dhe që janë për Shqipërinë janë lehtësisht aksesueshme prej nga mund t'i marrësh dhe nga interneti dhe unë e gjeta këtë dorëshkrim atje i cili është me logon e universitetit të Kretës. Do të thënë lehtësisht mund ta dalë në udhosh të gjithë ata që dëshirojnë, ashtu siç ka dhe në bibliotekën e parlamentit grek shumë vepra për Shqipërinë, sepse ndonjëherë dëgohet që nuk ka burime, nuk mundim, puna do mund, do djersë, do pra të punosh dhe t'i gjesh, dhe duke qenë se kjo poemë ishte e panjohur në korpusin e atyre që ishin botuar, pra kemi Haxhi Sheretin që ishte botuar më parë, dhe Vajrprali Pashën, cilat janë përkthyer me shumë mjeshtëri dhe pajisura me shënime nga profesori Irakli Koçollari, atëherë unë e gjitha të vullës që duke filluar nga kjo poem të filloj dhe të bëj një studim i cili do tjetë një studim që është sa historik, po aq edhe letrar për ta par këtë poem në rrymën e kohës. Shqiptarët, si që është e ditur. Ju keni bërë shumë komente aty, edhe shumë herë jeni, edhe i gjeni ndo një herë dhe një pasaktësi historike në krahasim me ato që ka ndodhur me vërte, pasaj keni gjëra që janë të reja, mua me shumë interes e lexova. Sepse dëshiroj që të kemi një kronologji të sakt, të ngjarjeve, të asaj kohë për të ikur nga mitologjia, ose edhe për të nxjerr pikërisht ato që le të themi janë disa pjesë të miteve paneuropiane që u krijuan për jetën e Aliut, domethënë unë merrem aty edhe me jetën dhe me familjen dhe me incidentin e Kardhiqit, të cilit është me protë dhe kundrat, me drejtjet e tyre, sepse janë disa të vërteta të cilat neve na pëlqejnë gjithmonë që të shikojmë atë egzotizmin, gjën primitive të njerëzve, të cilët për një hakmarrje, për një hakmarrje shkatrojnë dhe për shkak të nënës. Mos harrojmë se para disa kohësh, domethënë dhe historiani Schmidt botoi po prap një libër i cili dokumenti kryesor ishte që Skënderbeu ishte në mëri me sultanin sepse i kishte vrar të vëllezrit, e cila edhe, domethënë pra kjo ishte pra prej këndej, prej kanunit, prej kësaj dëshire për të marrë hak, linte dhe revolte Skënderbeut. Kjo është një argument shumë i vogël për të kuptuar në geopolitikën dhe strategjinë e kohës. Ajo ndikon emocionalisht, pa tjetër, të shton atë... Të shton dozën, por nuk është motivi. Në kjo se nuk ke të gjithë strukturën mendore... Nuk ke strukturën mendore dhe nuk ke dëshirën dhe nuk ke dhe atë që do bësh një lider aq i madh, forcën, motivin për të arritur dhe për të përmbledhur. Ta janë lider, këta janë udhëheqës, të cilët janë të lidhur shumë ngushtë me tokën e tyre dhe me vendin e tyre dhe kjo është qartësisht e dukshme. Dhe me pushtetin e tyre. Dhe me pushtetin e tyre. E ushtrojnë pushtetin në varësi të grumbullimit të pasurive dhe të tokë. Dhe në një moment kur arrin dhe zotrojnë një territor, flasin një gjuhë dhe kanë dhe një besim fetar tolerant, mos harrojmë që në pashallën Kurianinës kishte edhe bektashizëm dhe kristianizëm ortodoks, atëherë në kontakt me filozofitë perëndimore të krijimit të shtetit, kërkojnë që t'ju përshtaten pikërisht. A munden dot që t'ju përshtaten 100%? Sigurisht që jo, sepse ishte një evolim shumë i madh që e kishte sjellë Francën, Anglinë dhe Rusinë deri në ato momente, por jo vendet e tjera, Serbinë apo Greqinë, të cilët vuanin. Momentin e fundit, Ali Pasha u tradhtua, le të themi, nga ata që edhe e përkram, pra nuk gjeti një mundësi. Aty shkoi cikli i tij, se ata patën interesa të tjera. Ai që ishte cikli i jetës së tij, u bë Kongresi i Vjenës, u bë paqja, nuk lejohej më dhe ndryshoi konteksti botror dhe atëherë e gjithë anglezët e sponsorizuan sepse pan që
te rritje e faktorit grek-ortodox brënda pashalogu të ti, atë kjo popullsi mund të merte një vokacion e një zët tjetër, cilë nuk do të mund të afiton të pa tolerancën e ti. Te pashaj, do të thënë të pashaj, dhe për këtë gjë e mbështetën deri sa i dorzuan dhe pargën, pra kjo është nga të vetëmi qiarin dhe merë teritorën kompromisi. Dhe pastaj, pas asaj vjen fundi. Pra vjen fundi, po për fat keq vjen vrasja e Lipasht e Pelenës dhe 10 vjet më vonë masakra e manastirit, afërsisht 10 vjet që bëhet, ku vdesin rreth 800 burra të aristokracisë toske, e mban pavarësin e Shqipërisë, po thua se një 70 vjeqar, e shtyn një 70 vjeqar. Se i preu të thua shkokën elitës. Sepse ishte i gjithë elita. Dhe një elit që paradjykojnë, sepse në mes të një Europë të krishterë, ishte musliman. Duke sikur që nuk ishte lidhje, se nuk ishte një doj lidhje drejtpërse së drejtë, por që e identifikoj me fene osmanëve. Me paradjykimin mos njohjet e tyre të paradjykimin dhe mos njohjen e njohjes së tjetrit. Dhe këto janë incidentet e historisë, janë aksidentet e historisë, të cilat na bëjnë të mundur që ne ta shikojmë etapat se si kemi ecur. Keni në një nga artikujt tuaj jo në libër, keni një detaj të bukur për një nga pushkët, pushka Karajfile e Ali Pashës që e kishtë dhe doja që regjiat në jepte në ekran. Kjo është... Se më të roqi vëmëndje dhe ledzova pastaj me kuriozitet. Emri është kryuar kotë sa i vjen nga një, ka një origin... Ato janë emra të Karlo e Fili, sepse ishte le temi fabrika që i prodhonte në Europë. Regjia ju lutëm në pushkë. Të tila ishin... Të tila ishin në greqisht bënd të Gara e Fili, kurse në Shqipë ishte Kara e Fili, do më thënë, dhe ishte një... Ishte emri i shpiksit. Emri i shpiksit të ti, pra ishte një shpi armësh që ishte në Itali, Karlo e Fili, pra Karlo edhe të bit. Karlo e bit, ne bëm Kara e Fili. Dhe prej këndembe, po kështu ka të qenë në Shqipë, se për shumë dhe më vonë neve gjemë edhe Mauzerim, shumë, dhe ajo është Mauzer, ose... Belçik, që thonë, në jug të Shqipëris, po ishte një armë që prodhoi në Belgjik, po që tu i thoshin Belçik. Dhe bine, Shefqet Musaraj ka një roman, Belçiku këndon vëndqe. Kjo është një armë shumë e rëndësishme, sepse është e dëshmuar që është Ali Pasht e Pelenës, është në muzeon e Janinës, është në muzeon e Janinës, i përkiste një familje fisnike të Janinës, të cilit ishin shpërngur nga Janina dhe qenë vendosur në Athinë. Në momentin që buri plak, pra le të themi ai që e mbante, vdes, u thot fëmijëve dhe të bijve që dëshiroj që kjo pusht tashmë të ekspozohet, pra nuk kemi pse ta mbajmë më, dhe me gjithse kishte dhe shumë kërkesat të tjera për ta dhe në Europë, mos harojmë ka shumë muzerat të mdhenjë të armëve gjithandej, ata dëshiruan dhe me qënës ishin nga Janina dhe kanë ndën në ishullin e Janinës në muze dhe është i vetëmi objekt original i Ali Pasht e Pelenës ku shkruhet shumë qartë emri ti dhe viti dhe sigurisht që ka dekoracione. Por që nuk mund të arish që të mendoj se ku mund të jetë prodhuar ose nuk ka një dhoj origine, por që shqiptarët kanë qenë armbajtës dhe që kam qenë njërës të cilët zakonisht i kam padur qef armët këtë kjo djetë, do më thënë që nuk diskutohet dhe është një nga gjerat më të bura që unë besoj se ndoshta ndo njërë nëse do të realizohet për të ardhur edhe për të parë në Shqipëri ose kushdo që ka mundësi të vizitoj Janinën mund të shikoj do më thënë sepse është një objekt original i Ali Pasht e Pelenës. Pra, Janina ka le të themi, e ka figura Ali Pasht e Pelenës. Pra, turizmi në Janin, do më të mbjeton me figurën e Ali Pasht e Pelenës, me figurën e Vasiliqis, me kështjelën, me ishullin e Liqenit dhe gjithë shka. Për fatë keqë nuk ndonë në te Pelenë, ose nuk po ndonë ende, që duhet të ishte, sepse njërzit vinë, pra vetëm të mendosh që 150.000 turist në vit vinë në Janin nga gjithë bota, vetëm për të vizituar Janinën dhe muzeum. Ne mund të kishim aty, kështjela është, lumi vjosës, dhe të gjitha me radhë. Unë besoj se edhe me këto regullime që jam bërë, do më thënë, qendrës e qytetit në te Pelenë, po qoftë edhe me dëshiren e njerëzve, do më thënë, të një grupi njerëzish, do të jetë e mund edhe hapja një muzeum te Pelenë, sepse do të jetë diçka që njerëzit që vinë në Janin do të vinë pa tjetër për të parë dhe mbindin e këti njëri ju. Dhe do të fitojnë të dyja krat, të dyja vëndet, të dyja popull. Këto janë figurat cilët bashkojnë. Shumë që do të kujtojmë historinë në përmjet
referencave për ta. Nëpërmjet referencave të drejtpër së drejta, por edhe nëpërmjet suvenirëve të mundshme që mund të. Suvenirë dhe libra që njeriu blen atje, domethënë njeriu kulturohet, bën dhe turizëm, merr dhe kulturë, kështu që janë të gjitha këto. Ajo që neve sot kërkojmë është që të mos jemi vetëm një vend turistik që vin vetëm për detin, por që të kemi mundësi dhe alternativa të tjera, domethënë në të cilat janë pra ajo që quhet Unaze e Jugut, do të ishte pra një gjë shumë e mirë, domethënë ku të përfshihej qoftë edhe Te Pelena, po qoftë dhe Kështilla e Gjirokastrës, po edhe ajo e Libohovës, që është dhe që janë pjesë të trashëgimis, disa ura të ndërtuara nga Alipash Te Pelena, në kone Alipash Te Pelena, si në Zagorisi e Hoshtevës, janë pjesë tyre dhe që kryojnë kompleksin trashëgimis kulturore të Alipash Te Pelenës. Dhe që është dhe një trashëgimi e jona e Shqipërisë. Është trashëgimi e më e qëndrushme. Të mendosh, dhe këtu është një aspekt tjetër, të mendosh që Konisa shkruan diku që Perandoria Osmane merr 40 milion franga ari nga Shqipëria taksa dhe nuk na kthehet asnjë gjë. Dhe ky është një realitet sepse Shqipëria në fund ku pavarësua në 1912 ne nuk pam të kishte as rrjet rrugor, as vetëm na kishte marrë Turqia në 500 vjet në lagje. As pra nuk as godina administrative, pra nuk ka sot në Shqipëri. Nëse mund të krahasosh kolonializmin perëndimor, për shkakun që ka qenë në vende të tjera, mund të shikosh vendet e Afrikës së Veriut, të cilat janë të ndërtuara pikërisht kanë një trashëgimi historike për shkak të sepse kanë qenë koloni kurse e erdhi po të paktën lavë një gjë të mirë. I gjithë buxheti i Shqipërisë që merren shkonte në Stamboll dhe përdorej për gjëra të tjera si taksa. Kurse ky njeri për herë të parë mban brenda buxhetin. Nuk dërgon në Stamboll aq sa duhet të dërgonte dhe fillon të ndërton vet me anë të pasurisë së tij bën rjet rrugor. Bën ura, bën çezma, bën kështjella dhe këto janë ato që kanë mbetur pra nga 500 vjet më së shumti rron trashëgimia kulturore e Alipash të Pelenës, sesa rron le të themi ndonjë monument tjetër kulturore. Pra ne nuk kemi asnjë godinë administrative të mbetur në këmb nga që do të ishte pompoze, grandioze, do të thonë sepse sigurisht që deri në vitet 20-30 ka pasur dhe ka qenë pa përgjithshmëri që janë prishur, por nuk kanë qenë të atyre për masave, sepse siç janë në për vendet e tjera. Do ta përfundojmë tashmë me këtë bisedë shumë interesante për Aliun e Pashajin e Te Pelenës dhe Tijaninës të Pashallokut të Madh. Do të ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio dhe këtu kemi edhe libra të tjerë. Këtu është libri për Çamrin që ju e keni jeni bashkautor dhe me historian të tjerë, si profesor Gjufi dhe të tjerë. Por është ky libri shumë interesant, që e tham që në fillim piktakime historike, kulturore dhe identitare, ku ka shumë artikuj, ka studime, ka dhe është urim edhe për këtë botim të fundit që keni shkruar. Këtu ju keni disa përsiatje dhe disa studime dhe mbi Skënderbeun. Jeni marrë dhe me figurën e Skënderbeut, por në momente të ti kyçe, jo me gjithë historinë e Skënderbeut, si për shembull Orvatia që bëri Papa Kalisti III për të bërë kryqëzatën, koalicionin. Është një pikë kryesore, është një pikë referente sepse për herë të parë Arbëria e asaj kohe del që të jetë një forcë aleate pra e perëndimit në kryqëzatën që do ndërtohet për të dëbuar Osmanët nga Ballkani. Dhe Skënderbeu mendoi që do ishte jemi në vitet 1455-1458. Jemi më një herë pas betesës së Beratit, pra Skënderbeu jeton, është gjallë, është akoma i fortë, vital dhe i fuqishëm, ka territoret e tij. Gjithmonë është menduar që shqiptarët, pra Ardbrit mund të jetin deri në 20.000 luftëtar, por që këta 20.000 luftëtar ishin luftëtar shumë të rëndësishëm, mos harojmë që pjesët më të mëdha të ushtrive evropiane përbëheshin nga stratiotët, pra nga Arbrit, që ishin në shërbim qoftë Venedikut apo dhe të vendeve të tjerë, por shumë të fuqishëm dhe njerëz të Napolit, njerëz të cilët kanë lënë një histori të veçantë në historinë e Evropës. Dhe pikërisht në këtë kontekst Papa Kalisti III shpall kryqëzatën, koalicionin i cili do të bënte dëbimin e Osmanëve nga
nga Ballkani dhe Skënderbeu do të emëroi, pra do të emëroi do të ishte le të themi një kapiten i përgjithshëm i kësaj, domethënë komandant i përgjithshëm pas vrasjes, pas vdekjes së Janosh Hunjadit në 1456, që ishte edhe më i madh në mosesën dhe që një veteran le të themi i përpjekjeve me Osmanët. Por për fat të keq, domethënë pikërisht në atë moment Papa Kalisti vdes në 1458 dhe sa herë që ka transmetim pushtetit dihet derisa të krijohen mundësitë të tjera, jo të gjithë papët kishin të njëjtin vrull, mirë po arbëria që bën qendres nuk e ka të lehtë këtë gjë, domethënë këtu ka vazhdimisht ushtri që duhet ta kuptojnë njerëzit që në çdo verë këtu vinin 15 deri në 20.000 ushtar turq, çdo prill. Priteshin të korat, nuk arrien, nuk kishte paqe, madje kishte edhe njerëz quhej një batalioni ose tabor, siç thoshin turqi, i AKG-ve që ishin rinin pranë zonave kufitare dhe këta lëshoshin për një ekskursione mbi popullsinë duke rrëmbyer, vrarë, duke plaçkitur. Pra ishte një periudhë terrori, domethënë e cila edhe shumë e rënd, pra kjo është një pjesë e historisë sonë. Pra e ardhurve të asaj kohe, e shqiptarëve, e cila nuk mund të neglizhohet, jo për të ngritur pasione nacionaliste, apo për të qenë, po për të parë, dhe për të thënë të vërtetën, se si kanë lëvizur balancat e pushteteve, do të thënë dhe, sepse më vonë kemi pikërisht atë që mendohet, ose që thuhet, që do të thënë Shqipëria bie gjitha në qytetërim lindor, ose ka një kënaqësi, ose vetë afrohet për të marrë qytetërim lindor. Po këti populli ka ndodhur një gjë e çuditshme, ka ndikur naive, sepse 300, po pra rrethanat historike janë të tilla që populli shumë shpesh lëviz një popullsi prej 300.000 vetash që ikin në Italinë e Jugut, si ne i gjejmë edhe sot dhe këta të 300 janë të gjithë elita e kombit. Tjetër. Dhe këtu nuk mbetet asnjë gjë, pra këtu nuk mbeten institucionet bazë. Vetëm mendosh që Shqipëria, le të themi, arbëria ishte e gjitha në urdhrin benediktin, dhe ky urdhër që është shumë i rëndësishëm, një urdhër katolik, sepse për përhapjen e dijes, në pothuajse në gjithë Europën, janë murgjit që kopjojnë, janë priftrin që kopjojnë, që shkruajnë, këta zhduken, dhe pastaj më vonë vendosen franciskanët dhe jezuitët. Me mundim të madhë. Me mundim të madhë. Ndërkohë që në vendet e tjera, këta mbijetojnë dhe janë, dhe kultura transmetohet. Është një proces shumë i rëndësishëm. U zhduk çdo gjë, u rrafshuan kishat, dokumentat, gjithçka. Është një lloj, le të themi, humbet ajo që quhet koncepti një arbërie të krishterë, nuk është më e bazuar mbi një solidaritet krishterë, mbi një strukturë sociale, mbi një arbëri civitas, pra që kishte qytetare, që kishte lidhje shumë të ngushta me Venedikun, me Napolin, me bregun tjetër të Adriatikut, dhe lindet, sepse lind idea përse shqiptarët e sotëm nuk janë njerëz që ndjekin detin, shumë ose nuk jemi, është e çuditshme, për shkakun që ne nuk kemi me përjashtim të Ulqinit, ne nuk kemi qenë në periudhën osmane njerëz që pronon imani ose detar, domethënë. Ndërkohë që ilirët kishin atë që quhej talasokratia, ose kishin lembet e tyre dhe kështu me radhë. Dhe piratët e Adriatikut. Si është e mundur që ndryshon ky gen kaq? Një nga arsyet ka qenë se marrveshjet që bënte Venediku me perandorinë osmane ishte që Venediku i thoshte perandorisë osmane nuk do të kesh port në Adriatikun lindor. Se e donte për veten bizotrimin. E donte për veten bizotrimin dhe vetë perandoria osmane nuk donte që ta prishte paqen me Venedikun dhe për këtë arsye ne e kemi Durrësin, një qytet i cili në prag pavarësisë është diku tek 8000 banor, pra është, apo kemi Vlorën, pra nuk kemi njerëz që qytete porte të fuqishme, qytetet e poshtë, si Ulqini që ju e përmendët, si Ulqini, i cili është një rast i veçantë sepse ai lidhet me piraterinë barbareske, pra dhe me të njerëzve të tjerë, pra që u lejuaj, që e mbajtën deri vonë, por që kaq, me njerëz sa e marrin Durrësin osmanët, i prishin portin. Pra ky është një problem, këto janë fenomene historik të cilët kanë rëndësi dhe duhet të dalim për të kuptuar edhe pikpamjen, sepse neve sot jemi qoftë edhe ushqimin e detit. Ne kemi një orë tash më shumë. Mund të shkosh në jug të Shqipërisë në Himar dhe mund të hash mish, shumë si pjatë tradicionale, ndërkohë që duhet të ishte peshk.
Shumull. Sigurisht. Dhe me zor hyri kultura tashmë e detit ka hyrë. E detit, kultura e detit, e cila ka hyrë dhe vazhdon të jetë, por që kjo ishte edhe një nga arsyet që shqiptarët nuk ishin të afërt me detin. Mendoni se në qoftë se Papa Kalisti vdekja nuk do ta kishte marrë, mund të kishte ndryshuar fati i Arbërisë? Unë besoj se po, sepse qoftë Papa Kalisti apo qoftë edhe Papa Piut, i cili nuk arriti dhe vdiq në Ancona, i dyti, do të kishim bërë të mundur që Skënderbeu të merrte kuronën e një mbreti të Shqipërisë, të krijonte atë që quhej mbretëria shqiptare, të kishim kardinalët shqiptar shumë të rëndësishëm të fesë katolike të asaj kohe dhe të ishim të përfaqësuar në kurorat e botës dhe të ishte krijuar një kulturë kompakte, qendrore, e cila edhe vetë qeverisjes dhe shtetë formimit, por sigurisht edhe kulturë europiane. Dhe do t'i kishte shpëtuar dhe ati rafshimi dhe lëvrimi gjuhës shqipe, do të linte potuaj se një lloj si në vendet e tjera. Sepse mos harojmë, do më thënë që edhe një nga dokumentet e para, do më thënë atë gjermanishtet e njësuar, është Biblia e Martin Lutherit, ose dokumenti i parë në gjurë rumune është diku në vitet 1600 ca. Do të thëmë, pra, neve duke patur një lloj, le të themi, dominimi osmanë, arrim dhe me buzukun, nxjerrim një libër i cili është... Prapë arritëm. Dhe prapë arritëm, i cili, sigurisht që të gjithë gjuhëtarë serios që ka studiuar, kam parë dhe që është një traditë të shkruarit Shqip. Si që është një tradicë, se së mund të jetë aqë përpunuar, pa patur një tradicë. Si që mund të jetë edhe gjua e lekma trëngës, që edhe i ikën në dërar breshën kolonit, dhe bëm poezin e parë në Shqipë, që të arri një riu të bëj poezin në një gjuë, do të thotë që duhet të azotroj, duhet të azotroj atë ju dhe gjua është e përpunuar. Pra, këta elemente kanë qënë të tilë, dhe pastaj vinë, le të themi, elementet të tjerë që mbi vendosen, shqiptarët shkruaj një pjesë me alfabet latin, një pjesë me alfabet grek, një pjesë përdorin dhe alfabetin arab, kjo e bënd të pa mundur një ngjizjet e një kulture të përbashkët, qka neve edhe në avonon, përsa i përket... Deri sa arim të alfabetin. Deri sa arim të alfabetin. Te blogu juaj që i lutem regjista transmitoj, ta japi në ekran, kam gjetur dhe shkrime shumë interesante mbi kongresin e partë të bektashinve. Po, është një, është, unë besoj se është një nga ngjarjet të teleshikuesve që ta ndjekin blogun tuaj, se ju, ja për shumë këtu keni kongresi manastirit evropianizimi kulturës shqiptare në përmjet librit, keni artikuj të ndryshëm. Po kjo e të rikthejemi të bektashind, mua më të rejqë kultura e tyre dhe gjithë një e... është shumë e veçantë për këtë teritor, për neve, si Shqipëri, ekzistenca e këti besimi fetar, i cili bëm të mundur që të ketë një lloj tolerance shumë të madhe në pranimin e tjetrit, në kulturën e tjetrit, dhe në përcjelljen e një kulture dhe një harmonie të admirushme. Jo më kotë Naim Frashëri, i përkiste e këti besimi dhe shpalte, pra kërkonte, që ta vendoste. Këtë unë nuk e them, sepse a priori njerëzit duhet të bëhen bektashin, por kjo është një letë temi, është një pik e tyre, cina është shumë e... Dhe në kongresin e parë bektashian, ajo që mua më ka... Që në që vit u bë? Në vitin 1921 fituan përpje, dhe u bë në 1922-in në Prisht, do më tëmë. Ajo që të bëm për shtypje, është pikërisht kjo gjë, që një klerik baba Litomori, pra që ishte një klerik bektashi, kërkon të ngrë universitet në Shqipëri për varfjet dhe gjuhët e detyruara që aji vendos për ata që do mbarojnë, përveç arabishtes, do më thënë dhe temi që duhet për Kuranin, gjuhës e fe, kërkon greqishten, latinishten dhe frëngjishten. E thot baba Litomori. E thot baba Litomori, këtë gjë, i cili thot varfjet të ata që do studionë, duhet të kenë këtë gjuhë. Dhe në një thirje që aji bënd, thot, ne duhet, neve shtetin, përveç Shqipe, sigurisht, ne shtetin shqiptare kemi kryuar, tani ne na mbetet që të bëhemi qytetar të mirë, duhet i mësojmë bashkëfetar tam, por dhe tjerët, se si të egzistojmë dhe se si të jetojmë në këtë shtetë. Unë besoj se kjo është një thirrje shumë sociale, flasim shumë e përparuar për kohën, flasim në vitet 1921-1922, kursa po kemi dalë nga Kongresi i Lushnjës, ne nuk kemi akoma strukturat të mirëfillta shtetërore, dhe tani ndodhë ajo që quhet, le të themi, një thirrje emancipimi për shqiptarët për të patur. Në këtë aspekt unë besoj se është një gjë e rëndësishme e cila
duhet parë raportet edhe të fesë me kulturën dhe anasjetas dhe se si ato kanë ndikuar, pra kanë ndikuar me jetën e kulturën. Dhe se si shqiptarët gjetën dhe këtë mënyrë edhe këtë gjuhën e përbashkët. Dhe ka shumë njërës cilët mendojnë se shqiptarët nuk janë fetarë dhe për këta arsye e gjenë. Mua më duket një argument i cili nuk është i vërtet, sepse shqiptarët janë ata që kanë nxjerrë dhe në Terezën, shqiptarët janë ata që kanë nxjerrë le të themi dhe Nasreddin El Albanin, pra Sheik El Albanin që mbahet në botën islame, shqiptarët janë ata që kanë nxjerrë dhe patriarku Athanagora dhe kështu me radhë, pra mund të gjesh ke punën e besimit, por ajo që unë besoj është një gjë, formula e shqiptarëve për të bashkëjetuar dhe me tjetrin, kjo është një formulë sukseshme, është një formulë e sukseshme, e vetëdijshme, e pamësuar nga njëri në cilën komunitetet shqiptare kanë arritur, por të mbijetojnë, por në brenda tyre, por në të njëjtën kohë kur kanë qenë jashtë dhe janë asimiluar, sepse duke e pranuar lehtë kulturën e tjetrit, sigurisht që kjo ka një dëm kur ti je një popullsi më e vogël. Kurse në një krahin, në një vend dhe territor kompakt, kjo arrin dhe bën një lloj kulture të përgjithshme të cilën i manhit dhe gjithë njerëzit e tjerë. Pra ne nuk kemi, le të themi, eksese për fe. Pra ne nuk kemi atë që fishta me shumë të drejt në vitet 1920, kur i thanë që në konferencën e paqes, që një nga prelatet e mëdhenj, katolik francez, që fundit, përse luftoni ju për një Shqipëri ku me shumica do tjetë muslimane, e thot, kurse ju jeni një komunitet i vogën, dhe fisha i përgjigje dhe i thot, po, zotri, po ne nuk kemi patru një natë të Shën Bartolomeut. Duke dashur ti tregoj që nuk ka pasur një urejtje kajtë të thellë dhe një vrasje masive dhe kajtë të marë. Që ata ishë dhe midis një feje që u vranë. Hugenotët francez, dihet që pas masakrës Shën Bartolomeut, largohen në Angli, largohen në Amerikë, largohen në Holland, humbet shumë Franca, dhe nëse është mbrapa Anglisë, është pikërisht për këtë popullsi, sepse ata ishin artizanët më të mirë, dhe janë një pjesë e këtyre që shkojnë qoftë në Angli, qoftë edhe në Francë, i përgatisin dhe revolucionet, revolucionin amerikan dhe revolucionin anglisë. Po, vjerë, është pasoj dhe kërë njërzve që i për në Amerikë. Pra, sa herë që ka spastrime, sa herë që ka njërës që ikin, ajo popullsi vendase që është humbet diçka të cilën nuk e kuptojnë. Siç po mbasin tani sirianët apo e njëjta gjë ka ndodhur me komunitetin hebrej i cili u largua nga Egjipti, nga Kairo dhe humbi Egjipt si përmarrja një gjë të jashtëzakonshme sepse këta njerëz kishin dyqanet e vogla të gjitha dhe menjëherë duke ose siç humbën vendit e Maghreb dhe sidomos Algjeria, kur 1.500.000 francezë po thuaj se u kthyen në Francë, dhe në vitet 75, prodhimi vendas i Algjerisë ishte shumë keq. Pra këto janë lëvizje demografike të cilat është mirë kur ka një lashmëri, pra ndaj ajo dhoj prirje dhunshme që ka patur në Balkan për të bërë kufin, pastrimi etnike, do më thënë është ajo që edhe neve na ka demonizuar dhe që në anglisht ka hyrë fjala të balkanize, pra do të thotë që të ndash, të coptosh në gjera vrogë, balkanizimi e Europës. Unë gjithë një vëre në shkrimet tuaja dhe në biseda që bëjmë së bashku, që ju keni një prirje, atë që ne themi që historia duhet rishikuar, po duhet rishikuar në mënyrë shkencore. Pa tjetër, ajo është pjesë e procesit. Që është pjesë e procesit. Është pjesë e procesit. Se ne ndonjëre, le të themi, bëjmë demagogji me rishikimin e historisë, duke u nisur nga opinione, nga paragjykime, nga qëndrime politike, por në fakt historia është një shkencë dhe historia është një shkencë, ka parimet e saj dhe sidomos dhe rishikimi i saj nuk përbën ose nuk është ndonjë dogmë e cila nuk duhet të preket. Por sigurisht që ka disa gur kilometrik që nuk mund të preken dhe nuk mund të kapërcen. Një tillë për shembull mund të ketë qenë shumë loja e pakuptim që është bërë me datën 29 nëntor kur ka kaq shumë burime të cilët janë të sakta të qarta që flitet për datën 29 nëntor çlirimin e Shqipërisë. Dhe në këtë kontekst, koditet mund të kenë qenë politike, sepse është dashur të largohet ose të mendohet se hiqet origjina e ndonjë force politike, duke harruar që ajo ka qenë një luftë e gjithë shqiptarëve, në cilën Shqipëria nuk ka lidhje me politikën, ka lidhje me çlirimin dhe nuk mund t'i faturohet
se çfarë është menduar më vonë ose se si degeneroi ai regjimi më vonë. Çfarë konotacioni mund të marrë? Çfarë konotacioni mund të merrte? Mund të merrte. Po kështu për sa i përket dhe figurave të tjera, të cilat ne nuk duhet i shikojmë vetëm në atë prizmin qoftë etnocentrik, në të cilët shqiptarët janë më të mirët, shqiptarët nuk gabojnë kurrë, shqiptarët janë të jashtëzakonshëm, ne jemi qenë të djalla, gabojmë edhe figurat tona politike kanë të metat e tyre, gjithmonë është e rëndësishme konteksti i aktivitetit të tyre dhe përse ata kanë vepruar në këtë kohë. Dhe në këtë kontekst, unë besoj se i mbetet detyra brezit të rritë historianëve për të arritur dhe për të dhënë një lloj historie e cila t'i largojë njerëzit nga llogoret, të mos t'i mbajë më në antagonizëm, të jenë të ftohtë, është ajo që Perëndimi e ka bërë prej kohësh, qoftë marrëdhëniet, qoftë për sa i përket historisë së Shqipërisë, qoftë për sa i përket dhe marrëdhënieve me popujve fqinj. Pra, nëse neve flasim për marrëdhëniet me Greqinë, për shembull, duhet të jetë tashmë e qartë të ndërhyet në tekste që shqiptarët, edhe nëse kanë qenë mercenar me forcat osmane, ishin mercenar, nuk kishin një flamur kombëtar, në cilin ata shkonin për një pagesë. Shkonin për një pagesë dhe çfarë do lloj memorie kolektive që mund të kenë, nuk mund të fatërohet shqiptarëve, por shqiptarët nuk mund të falin, për shembull, që në vitet 13-14 dihet i gjithë jugut, sepse forcat që vinë janë forca shtetërore, vinë me një flamur, janë të organizuara, vinë me një synim. Pra, është shumë e rëndësishme. Po kështu dhe gjëra qesharake e sulmit të Shqipërisë ndaj Greqisë, apo dhe gjëra të tjera të cilat ngjallin debat. Këtu, historianët mund të luajnë rolin e tyre pozitiv për të zgjidhur gjërat me negociata, për të qetësuar sot, për të mos ngritur një konflikt të dikurshëm të ngjallur sot. Është shembulli shumë i njohur franko-gjerman, në cilin filloi pikërisht nga ngritja e komisioneve të përbashkëta për rishikimin e historisë. U zhdukën konotacionet, u larguan konotacionet negative. Pra, mos harojmë që dhe Franca dhe Gjermania për një vjet, 200 vjet janë zënë për anë gjatë Alsacën dhe Lorenën, dhe përfundimisht u hoq ajo që francezi është fin dhe gjermani është koktrash, domethënë siç mendoi. I larguan, bën të mundur kontributin e përbashkët në ngritjen e Europës, pra të këtyre dy popullsive, figurat e përbashkëta, filozofin, pas një konflikti, le të themi Franca e cila der nga lufta e dytë botërore, do të thënë e dërmuar, nuk del funksi e madhe, po që ka një gjë të jashtëzakonshme që nuk e kanë popullet, ka kineman franceze. Pra, Franca e rifiton sërish me art balancën e vet. Edhe me negociat, me njerëz të mençur që kanë, me njerëzit e mençur me të gjithë këta. Që ajo kishte, po që kryesisht le të themi ekspansioni i kulturës franceze ishte pikërisht nëpërmjet asaj. Jo, kishim fjalën te çështja historike që ata zgjidhën Alsace-Lorena dhe ishte vullneti i liderëve të dy palëve, patjetër, edhe i etërve të Europës që formuan. I etërve të Europës. I etërve të Europës dhe neve e kemi një le të themi një këndvështrim shumë të qartë, i cili është një eksperiencë shumë e mirë. Atëherë, to komisionet përbashkëta duhet të ngrihen, duhet të punojnë, domethënë, jo vetëm midis Shqipërisë dhe Greqisë, por edhe midis Shqipërisë dhe Serbisë, edhe midis Shqipërisë dhe Maqedonisë dhe Arasjeta. Ku kemi çështje kufitare apo për të mos pasur në enciklopedit e njëri tjetrit, çështje sensitive të cilat pasaj dalin dhe krijojnë sentimente negative të trashëgueshme edhe për popullatat e tjera, domethënë për gjeneratat e tjera që vijnë. Sigurisht. Ne do të vazhdojmë shumë gjatë të bisedë, po në ikin minutat. Unë do doja pak të ngacmoja, po ndoshta edhe një emision tjetër, se ju jeni dhe shumë aktiv dhe në çështje aktuale. Për shembull, liria e shtypit, dhe e vëre që ju e keni, jo se shtypi nuk duhet të jetë i lirë, se mos keq kuptohemi, po kur ndonjëherë në shtyp ne gjejmë ta zëm gabime, gafa historike që bëhen nga njerëz papërgjegjshëm ose në këto që folëm deri tani. Është një nga problemet më të mëdha që ha sot po thuaj se çdo shkenc, domethënë le të themi kur kjo trajtohet në gazetë apo në media televizive dhe ne nuk kemi arritur akoma nivelin e ekspertizës për hir të së vërtetës që njerëzit të cilët janë të specializuar në një fushë të flasin me autoritet. Të flasin me autoritet ose të merret mendimi me autoritet në mënyrë tillë që të mos kemi le të themi gjëra të tilla që transmetojnë një mesazh të gabuar. Që duhet pasaj që duhet numra të tërë për të duhet numra të tërë, duhet kohë për ta larguar. Dhe në këtë kontekst unë besoj se pas 26 vjetësh ka ardhur koha, domethënë që të ecet dhe të ketë ashtu siç qoftë televizioni, qoftë media,
janë gjëra serioze, nuk janë gjëra që është le të themi televizioni çumçakizi për sy, thonë anglezët, pra është atë që njeriu tër ditën ri dhe ri për typ dhe e shikon, pra dhe mesazhet që ai kalon janë mesazhe të cilat janë të rëndësishme dhe mbesin. Shikoni me sa sa mirë janë të ndërtuar qoftë në kanalin Art apo në tjera dokumentare të cilat për historinë dhe kulturën e Europës të mbeten në mendje. Atëherë dhe për historinë dhe kulturën e shqiptarëve këtu dhe në rajon, duhet të jemi të kujdesshëm për të mos dhënë perceptime të gabuara. Faleminderit zoti Dorian për këtë bisedë të bukur, për këtë takim që patëm sot. Urime për gjithë punën tuaja dhe për librin e fundit. Edhe ju mirëpresim në studio edhe një herë. Ishte një kënaqësi e veçantë për mua.